Nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirëseerdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi sërish tek Ballkani problematik, por tek disa ngjarje që kanë tërhequr vëmendjen e mbar opinionit publik në Europë, por disi më pak në rajonin ton, pra në Ballkanin Perëndimor. Dhe bëhet fjalë për një marrëveshje të realizuar vetëm 4 ditë më parë në Beograd nga Bashkimi Evropian dhe Republika e Serbisë. Do të analizojmë impaktin e kësaj marrëveshje të rëndësishme ekonomike, të trumbetuar si të jashtëzakonshme edhe nga vetë kancelari gjerman Olaf Scholz, i cili ishte gjithashtu i pranishëm në ceremoninë e inaugurimit në Beograd. Për ta bërë këtë bisedë, un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Prishtina të jetë njëri prej njohësve më të mirë të rrethanave gjeopolitike të Ballkanit dhe të Evropës. Ai është zoti Lulzim Peci, ish ambasadori i Republikës së Kosovës dhe njëkohësisht një nga drejtuesit e think tankut të njohur Kipred në Prishtinë. I dashur ambasador, të falenderoj sinqerisht që gjete kohë për të bashkëbiseduar. Ju faleminderit shumë për ftesën, Franco. Ambasador, doja ta filloja aty ku e lash në hyrje të këtij emisioni. Bashkimi Evropian dhe Serbia nënshkruan projektin Jadar, marrëveshje për shfrytëzimin e një prej depozitave më të mëdha të litiumit në Europë që ndodhet në Serbi. E vlefshme kjo për bateritë e makinave, por edhe për shumë çka. Ju si e pat këtë ngjarje ekonomike në kënd vështrimin politik dhe diplomatik? Nëse shiqojmë, kjo mund shiqojt prej prizmave të ndryshme. Pikë sparin i du të kemi parasysh që sot në tregjet botnore litiumi ka një rëndësi shumë të madhe për prodhimin automobilave elektrik. Edhe ne jemi të vetëdijshëm besoj edhe për konkurencën cilën është duke e bë Kina në këtë aspekt, në konkurencën pra me automobile elektrike, edhe kemi nënën tjetër litiumi ka rëndësi shumë të madhe edhe në transformimin energjetik dhe ambiental të Evropës, pra për largimin e automobilave cilët kanë qenë deri tash me derivate. Edhe tash këtu ka qenë realisht shfrytëzimi i litiumit është ndërlidhur edhe me konkurencën në mes Perëndimit dhe Kinës për të vënë, domethënë, kontroll mbi këto resurse. Në këtë rast Serbia bëri një hap, unë mendoj shumë të mençur, që vendosi që ta bëj, domethënë që këto rezerva t'i vë në disponim të Bashkimit Evropian, mirë po përfitimet e saja ekonomike do t'jenë të mëdha, me qenë se një prej kërkesave të Serbisë është që jo vetëm të eksploatohet litiumi, mirë po edhe që të ndërlidhun me këtë të jetë edhe pjesa e prodhimtarisë baterive, po ndoshta edhe vetë automjeteve elektrike. Në anën tjetër, ne du të kemi parasysh që 20% rezervave të litiumit në krejt Evropën, me sa e di, janë të koncentruara në këtë minjer. Në Serbi ka pas protesta kundër shfrytëzimit të litiumit, me qenë se gjatë eksploatimit të ti prodhohen edhe materje po e quajmë radioaktive, cilat pastaj duhet të izolohen, edhe këtu ka një protest, do me thonë, edhe të madhe të shprehur atje nga qarqet civile, cilat nuk e përkrajnë këte për shkaqe ambientale. Megjithatë, ambasador, doja të ndërhyja. Presidenti Vučić e quajti atë një situatë win-win. Fiton Serbia për arsyet që ju i përmendët, pasi fiton miliarda euro, por dhe ciklin e mbyllur të prodhimit edhe të makinave ndoshta, ndërkohë që ju e nënvizuat edhe faktin që Bashkimi Evropian minimizon varësinë e tij ndaj Kinës. A mund të quhet kjo një lëvizje mjeshtrore e presidentit Vučić, pasi Berlini e quajti sukses? Por përse presidenti Vučić vendosi që të mbështes ofertën e Perëndimit dhe jo të Kinës, pasi ne dim që ishte edhe presidenti Xi Jinping vetë në Beograd, dhe edhe ai kërkoi
ekskluzivitetin e litiumit serb? Po, këtë presidenti Vučić e ka bërë, unë e mendoj, në mënyrë mjaft me anqyr, sepse ai është i vetëdijshëm që ekonomia e Serbisë është e varur nga interakcioni me tregun e bashkimit evropian, edhe nuk e ka ndonjë vazhmëri të theksuar ose s'ka vazhmëri gati fare me tregjet në Kinë, ose ato janë minimale, po ashtu edhe me Rusinë ka vazhmëri vetëm me gaz, se në anën tjetër nuk ka ndonjë vazhmëri tjetër. Kështu që Vučić këtë e bëri mençur, fitoi kredi në perëndim, duke ditur që në pote kishte bërë një gabim që t'ja jep këto Kinës, ati do t'i kushtonte shumë më tepër se sa që do të përfitonte nga investimet kineze, ndërsa në anën tjetër këtu po, është vërtet që ka fituar, por në anën tjetër edhe Bashkimi Evropian ka fituar me këtë rast sepse do t'i ketë në disponim rezerva shumë të mëdha të litiumit. Mirë po, ndesha ta theksoj një fakt. Ka qarqe në Beograd të cilat janë shumë të shqetësuara për këtë hap të bashkimit evropian, me qenë se nuk ka të bëj vetëm me çështje ambientale këtu. Ata mendojnë, qarqet opozitare të ndryshme dhe qarqet nga shoqëria civile janë shumë të shqetësuara për këtë hap të bashkimit evropian, me qenë se Serbinë e konsiderojnë se një vend i cili, në të cili nuk funksionon shteti i ligjor, pra nuk funksionon ligji si duhet, edhe që ky investim do t'i jep fuqi shumë të madhe të regjimit Vučićit për të mbajtur, si të themi, paqen sociale dhe për të mbajtur kontrolin politik në Serbi edhe për më shumë të për vite se sa që ka qene paramenduar deri më tani, duke pasur parasysh faktin që të ardhurat nga cilat do të meren nga eksploatimi dhe do me thonë edhe të ardhurat e tjera nga litiumi, ato do të përdoren për interesa politike të Vučićit dhe jo për mirëqenjen e përgjithshme dhe investime në Serbi. Ambasador, doja edhe një element tjetër të kësaj hyrje, të kësaj bisede. U konfirmua sot që presidenti i Francës Emmanuel Macron do ta vizitojë së shpejti Serbinë, ndoshta fundi i gushtit, ndoshta fillimi i shtatorit. Dhe sigurisht në informacionet paraprake nënvizohet sërish dimensioni ekonomik. Ishte një premtim që Macron ja bëri Vučić në takimin e tyre të fundit vetëm pak ditë më parë. Ju si e vlerësoni këtë personalitet të dytë që brenda një muaji e gjysmë do të vizitojë Serbin, do të vizitoj Beogradin, pas Scholzit edhe Macroni në Beograd. Çfarë po ndodh? Po ne do të kemi parasysh Franco që interesi i bashkimit evropian po dhe shteteve të bashkuara të Amerikës është që Serbin ta kthej ka perëndimi edhe ta bëj sa më të pavarur ekonomikisht edhe nga lindja. Ne du të kemi parasysh faktin që ekonomia e Serbisë në mos shumë të madhe dhe është e orientuar drejt bashkimit evropian. Edhe integrimi sa më i thellë ekonomik i Serbisë drejt bashkimit evropian lexohet nga këto dy vende, apo si nga Franca dhe Gjermania, si një orientim i Serbisë më tepër tani nga perëndimi, edhe si një dalje graduale nga kthetrat e ndikimit rus edhe ndikimit kinez në këtë vend. Kjo s'pa kurse si lexohet prej tyre, unë mendoj që po në aspektin ekonomik Serbia do të lëvizë në drejtim të bashkimit evropian, ajo tani më veç ka lëvizur, nuk e përmendin këtë fakt, mirë po shifrat e tregojnë shumë qartazi se sa është interakcioni i eksport-importeve të Serbisë me bashkimin evropian në krahasim me Kinë apo në krahasim me Rusi. Mirë po politikisht unë nuk presë që
Serbia do të bëj hap radikal drejt lëvizjes në përëndim, ajo do të vazhdoj në këtë pozit që të mos t'i vë sankcione Rusis, edhe të mboj një loj balansi të mardhonjeve me Rusin deri në momentin kur kjo, me Kinën, deri kur, në momentin kur kjo bëhet e pamundur. Ajo do të përfitoj në ko, Vučić do të përforcoj regjimin e ti. Ambasador, më tërhoqi vëmendjen duke u përgatitur për këtë emision një deklaratë e një ish diplomati serb, Zoran Milivojević. A i shprehet, ardhja e Scholzit dhe Macronit në Beograd është sinjal se Berlini dhe Parisi e shohin Serbin si faktorin më të rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor dhe se Ballkani nuk shihet pa Serbin. Kam përshtypjen që këto dy vizita e kanë trimëruar disi establishmentin politik në Beograd. Nuk e di, e keni dhe ju këtë ndjesi? Po në varet se për çfarë këtë trimërimi kemi të bëjmë këtu. Unë nuk mendoj që përmes këtyre, do me thonë përmes ndërvashmërisë ekonomike, që Serbisë do t'i lehet duart e lira që të krijoj probleme të mëdha në rajon. Sepse unë mendoj që perëndimi ka të qarta, do me thonë, interesat e sigurisë në rajon, edhe këto investime edhe kjo tërheqje Serbisë drejt perëndimit nuk i jep asoj luksin që të ketë më shumë hapësira, do me thonë, në kundërshtim me interesat e sigurisë së perëndimit. Edhe këtu nuk bën që të bëjmë një lexim të gabuar nga ana jon. Po, Serbia do të fitojë në peshën ekonomike patjetër, edhe kjo është e vërtet, mirë po nëse e shiqojmë politikisht në ditën e sotme, po Serbia ka pesht madhe ekonomike, mirë po në aspekt partneritetit me përëndimin, bindshëm Shqipëria është vendi aliati më i sigurt i përëndimit në rajon në raport me vendet e tjera, e aq më tepër edhe me Serbin. Pjesa e dytë e fjalisë së këtij ish diplomati i afërt me qarqet politike në Beograd, kam përshtypjen ambasador se thot më shumë, kur ai shprehet. Kur të mëdhenjt kanë interesa të konsiderueshme ekonomike, ngushtohet hapësira për shantazh politik. Interesi mbizotëron dhe rriten mekanizmat politik të mbrojtjes tonë. Po, do me thonë, Serbia mund të përfitoj ekonomikisht edhe kjo do tjetë një përfitimi përbashkët ekonomik tu, mirë po Serbia nuk do të mund gjëtë bëj hapa të më të tjeshëm në rizikimin e sigurisë rajonale, edhe nëse e lexon këtë çështje në këtë formë bën një gabim të madhë. Mirë, normalisht pesha është rritur, pesha ekonomike e Serbisë është rritur, mirë po mendoj që interesat e perëndimit përsa i përket sigurisë rajonale janë mëse të sigurta, edhe mëse të qarta. Po, ambasador, një tjetër fjali që mua më tërhoqi vëmendjen artikulohet nga njëri prej njohësve më të mirë të Ballkanit Perëndimor, Florian Biber. Lidhur me marrëveshjen që nënshkroi qeveria e Serbisë me Bashkimin Evropian, ai nënvizon: Bashkimi Evropian dhe Gjermania shkëmbyen demokracinë, sundimin e ligjit dhe perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor me lithium. Po këtu ka të vërtet shumë të madhe, unë e këte thash edhe fillimisht, Franko, që frika në Serbi është edhe frika e përgjithshme në rajon është që regjimi i Vučićit me këtë investim do të forcohet shumë edhe me siguri që do të ketë implikime të mëdha edhe për nivelin e demokracisë në Serbi, po dhe për vetë rajonin. Në dobi të rajonit nuk është që të kemi një Serbi e cila është jo demokratike, cila ka një stil të udhëheqjes autokratik, sepse vetë vetiu regjimit e tila shëndronë në rrezik të sigurisë. Po, ka të drejtë Florian Biberi, mirë po në interpretimin e ti, mirë po unë mendoj që këtu i mungon edhe pjesa tjetër e ndërvashmërisë ekonomike, më ne mos të harrojmë që përmes ndërvashmërisë ekonomike shumë vende i kanë ndryshuar edhe qëndrimet e tyre. Kjo nuk është një recetë e garantuar, do me thonë nuk është një recetë e cila... Që do të funksionoj edhe në rastin e Serbisë. Serbia mund të merë
këtë rrugë, mirë po është njëra nga metodave përmes të cilave mund të ndryshohet qëndrimi i Serbisë. Mos harrojmë që kur një shtet krijon ndërvashmëri të madhe ekonomike me një blok shtetes apo me një shtet të caktuar, atëherë edhe politika e saj e mbrëmshme do të mvarët shumë prej saj, sepse paramendoj një situatën nëse vjen një pikë në të cilën perëndimi thot, ok, ne do t'i tërheqim investimet e tona nga vendi juaj për shkak të rrezikimit të pëthemit sigurisë në rajon ose kështu diçka. Interesat shumë më të mëdha të perëndimit ekonomike kanë qenë në Rusi se sa që janë në Serbi, edhe mos harrojnë që kur ka ardhë momenti vendimtar, perëndimi ka bën një tërheqje spektakulare të investimeve të veta nga Rusia. Do me thonë nuk e ka Serbia blankart këtu, do me thonë nuk e ka të garantuar përkrahjen nga perëndimi nëse merë rrugë të gabuar. Me gjitha të ambasador, edhe në bisedat të më parshme që ne kemi zhvilluar, kemi theksuar karakterin e veçan që ka politika e brëndshme në Serbi dhe marrëdhënie ndërkombëtare që ajo ka vendosur me Rusin, me Kinën, me Hungarin dhe me aktorë të tjerë për te i bashkimit Europian. Përse kjo siguri e juaja ka që madhe që kjo marveshje realisht do të qoj në ndoshta kufizimin apo orientimin edhe politik të Serbisë drejt bashkimit Europian. Një sfid e madhe që ndërvite bashkimi Europian në ekonomi duket si kur ka sukses, por në dimensionit politik vazhdimisht ka dështuar të paktën me Serbinë. Jo, ne nuk kam siguri që do ta kthej. Unë po them që mund të shfrytëzohet në kthimin në Serbisë drejt perëndimit. Siguri nuk kam unë, edhe fillimisht thash që Rusia pres që Serbia do të vazhdojë stilin e tanishëm, do me thonë si e ka, do t'i mbajë marrëdhëniet e saj me Rusi. Ne mos harrojmë që edhe Serbia i ka shitur 800 milion dollar armatim Ukrainës, mirë po Serbia dhe Rusia po e toleron këte, sepse po i duhet një Serbi e cila e mban të pas zgjidhur problemin me Kosovën dhe tensionit në Bosnë e Hercegovinë. Serbia do t'a luaj këtë rol edhe në të ardhmen, do t'i afrohet vijës së kuqe, por nuk do t'a kaloj vijën e kuqe. Megjithatë, ambasador, a është rastësi njoftimi i djeshëm që serbët e Kosovës, jo me pashaporta të Kosovës, do të mund të lëvizin të lirë? Për hir të vërtetës, jo, mua mu duk sikur është një... Lidhje këto dy elemente njëra me tjetërin fare, sepse ky proces është një proces komplet i ndarë në Bashkimin Evropian, i cili ka filluar prej para se është marë vendimi për liberalizimin e vizave në Kosovë. Do me thonë, është një proces i cili ka marë mjaftë kohë dhe parafërsisht është ditur që ky vendim do të merret nga Bashkimi Evropian. Nuk janë të ndërlidhura këto të dyja njëra me tjetrën. Më vjen mirë që e dëgjoj. Ambasador, doja ta vazhdoja më tej. Kaja Kallas, kryeministre e Estonisë deri pak ditë më parë para se të jepte dorëheqjen, do të zëvendësoj Josep Borrell, një politikane autoritare dhe mbi të gjitha e vlerësuar, e njohur dhe e vlerësuar në Europë për qasjen e saj anti Putin, ose më sakt anti-agresionit rus në Ukrainë. Çfarë do të thotë për ju emërimi i kësaj zonje si pasues i zotit Borrell? Unë mendoj që është një lajm i mirë për Evropën. Është një lajm i mirë sepse e kemi përfaqësues të politikës së jashtme, pra shefe të politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, një kryeministre të në vendi e cila është në linjën e parë të frontit me Rusin, në një vend i cili e kupton shumë mirë Rusin putiniste, edhe e cila e ka shumë të qartë edhe ndikimin rus, jo vetëm në kufit me vendet e Evropës qendrore dhe lindore, mirë po edhe në Ballkan. Unë mendoj që kjo jep një dimenzion të ri edhe politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, po që do të ketë refleksione po ashtu edhe në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Mirë po një gjë do ta kemi të qartë këtu, që intervenimi
gjithsesi agresioni rus në Ukrainë edhe implikimet e këtij agresioni pra për vendet e Evropës qendrore dhe lindore do të jetë prioriteti i parë i zonjës Kallas gjatë mandatit të saj. Megjithatë, ambasador, për sa i përket asaj që ju e nënvizuat, do të ketë refleksion edhe në qasjen e saj ndaj dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Mund ta shpjegoni më konkretisht se çfarë keni parasysh me këtë detaj? Po, unë mendoj që pikë së pari ne do të kemi parasysh një fakt. E ky fakt është që për shembull i dërguari i mëhershëm i Bashkimit Evropian, që është edhe tani Zoti Lajçak, ka pas një shkollim në Rusi, Slovakia ka pas marrëdhënie, edhe ka marrëdhënie të mira me Rusinë. Edhe krejt këto ne dashtëm me zdashtëm të pranojmë, njerëzit cilë të udhëheqin diplomacitë e këto e kanë edhe pjesën e vetë subjektive, për pas pjesës së përcjelljes e politikave, cilat ndikojnë shumë edhe në qasjen e tyre ndaj zgjidhjes së problemeve të caktuara. Unë besoj që frymësimi se cilit person ndikon në qasjen e ti individuale për pas rrethanave politika apo kufizimeve politike cilat mund të vinë në pa gjatë ushtrimit të detyrës. E unë mendoj që këtu kjo është një lajm i mirë. Në anën tjetër, Zoti Borrell, për shembull, po ka pas një njohje mirë, po ka ardhur nga jugu i Evropës, nga një vend i cili kur nuk është ballafaquar në mënyrë direkte me rrezikun rus, edhe një vend i cili ka ekspertizë jo të lakmueshme, të themi, apo të lartë për sa i përket Rusisë. Edhe këto, do me thonë, kjo komponent, edhe më sa të shpresojmë që edhe i dërguari i posaçëm për dialogun Kosovë-Serbi do të jetë ish ministri i jashtëm i Finlandës, pra do t'i kemi nga dy vende cilët e njohin shumë mirë Rusinë dhe cilët kanë mësuar nga Rusia në të kaluarën, e kjo do të reflektohet në dialog në dy aspekte. Unë mendoj që zonja Kallas do të jetë shumë e zëshme në kërkesat e saj ndaj Serbisë që t'i vë sanksione Rusisë, edhe që besoj që toleranca ndaj, si më themi, ndaj lëvizjeve pro-ruse të Serbisë do të jetë shumë më e vogël me zonjën Kallas e sa që ka qenë me zotin Borrell. Në anën tjetër, unë pres që kjo do të ketë vetë vetiu reflektim edhe në dialogun Kosovë-Serbi, nëse me kusht, nëse Kosova do të tregohet bashkëpunuese me Bashkimin Evropian, edhe nëse Kosova do të di që mirë ta shfrytëzoj këtë momentum për interesat e saj. Nëse Kosova do e vazhdon rrugën e deri tanishme, si e ka pasur pra dhe që nuk e ka menaxhuar mirë politikën e jashtme, pavarësisht se kemi zonjën Kallas atje, unë nuk pres që Kosova do të ketë ndonjë, do me thonë që do të ketë ndonjë lëvizje të theksuar pozitive drejt integrimit e Euroatlantik. Ambasador, pyetja që doja t'ju bëja lidhet me marrëveshjen e Ohrit, me marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit. Duket sikur superfuqit mendojnë që ky është guri i themelit mbi të cilin do ngrihet e ardhmja e raporteve Kosovë-Serbi. Ju si e vlerësoni ose çfarë prisni nga këta dy emisar të rinj të Bashkimit Evropian para se të kalojmë ke Shtetet e Bashkuara, pra ke zonja Kallas dhe nëse konfirmohet ish ministri i jashtëm i Finlandës, cila do të jetë në optikën tuaj qasja e tyre ndaj marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit? Unë mendoj që këtu do të ketë vazhdueshmëri edhe që nuk do të ketë ndryshime të mëdha. Ndryshime mund të pritet në mënyrën e negocimit, mirë po si të themi bazament i marrëdhënieve tashme mes Kosovës edhe Serbisë do të jetë ajo marrëveshje e cila është sponsorizuar nga Franca dhe Gjermania, nga kryetari Macron dhe kancelari Scholz.
këta të dy... Qëfar prisni në negociata, ambasador? Qëfar prisni në negociata pasi thatë që mund të ketë një qasje ndryshe nga ana e tyre në negociata, sepse duket sikur marveshjet janë, por nuk implementohen. A mendoni që mund ketë më shumë trysni ndërkomtare ndaj të dy aktorve për të implementuar marveshjet? Po, unë mendoj që duhet të ketë fillimisht edhe një ndryshim të vogël në Bruxelles, po ndoshta edhe më të madh në të ardhmen. Ndryshimi i parë është që pikë pari duhet Brukseli të kërkoj në mënyrë decidive që Serbia t'i tërhjek letrat e veta me cilat nuk pranon që ta zbatoj marveshjen e Ohrit, Brukselit gjithësisht të Ohrit. E dyta element është që Brukseli duhet ta themeloj edhe këtë këshillin e përbashkët për zbatimin, do me thonë për monitorimin të zbatimit të marveshjes, edhe si parakusht për këte është arritja e marveshjes për sekuencim të zbatimit të marveshjes së Brukselit gjithësisht orit. Mendoj këto janë një 2-3 gjërat para. Mirë po, nëse Bashkimi Evropian dëshiron që të arri sukses në këtë dialog, unë nuk e di sot do të ketë prioritet, edhe këtu që ndron pikpytja e madhe, imja, sot do të jetë prioritet pra dialogu Kosovë-Serbi, atëherë mendoj që ata do të ndrojnë rolin e diri tanishëm, pra nuk mund të silën si lecus të dialogut, do të marrin rolin e mediatorit, edhe po ashtu edhe të garantusit të zbatimit të marveshjeve. Mediatorët kanë komplet mandat tjetër, dërsa lecus kanë mandat shumë më të dobët se sa që kanë pas deri më tani. Mendoj që kjo është ndoshta mënyra më e mirë për të ecur përpara. Dhe kalojmë tek aktori tjetër shumë i rëndësishëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe mbrëm në orët e vona u konfirmua se cili do të jetë pasuesi i Gabriel Escobar në postin në Departamentin e Shtetit dhe ai do të jetë Alexander Kazanov. Ajo që ka më bëri përshtypje teksa lexova CV-n e tij dhe ajo që më mbeti në mend është me eksperiencë të fortë në çështjet ruse. A është kjo sërish të rastësi, ka ja kalas nga njëra anë dhe zoti apo ambasadori Kasanov nga ana tjetër, një dyshe që mund të funksionoj goxha mirë? Po unë mendoj që është rastësi sepse ne du të kemi parasysh edhe një gjë që tani jemi në përfundim të mandatit të presidentit të administratës Biden. Ne ende nuk e dim se është e pamundur të dihet para zgjedhjeve se kush do të jetë kryetari i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nëse fiton zonja Harris, unë mendoj që do të kemi një vazhdimësi të politikës së tanishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku prioritete do të mbesin përsëri Ukraina dhe Gaza. Nëse fiton zoti Trump, unë mendoj që përsëri Ballkani nuk do të jetë ndonjë interes i madh për këtë administratë, mirë po ndoshta për kërkim të arritjes së ndonjë suksesi dhe në politikë të jashtme të menihershëm, po themi ashtu, ndoshta presidenti Trump nëse emërohet sërish, nëse zgjidhet sërish në vërtet, ai mund ta emërojë edhe një të deleguar të vetin, i cili mund ta ndryshojë edhe lojën e deritanishme të Brukselit. Kornizën e saj të bërjes e negociatave. Këto janë vetëm presupozime, nuk mund të dim, sepse presidenti Trump deri më tani në kampanjën e ti nuk e ka përmendur pëthuaj se fare Balkanin, edhe kjo vetë veti ju të regon që Balkani do t'jetë në periferi të interesimit Amerikan në mandatin që vjen. Ka mundësi që do t'jetë edhe business as usual me, do të me thonë që kjo qështje do të udhqiqet matutje nga State Departmenti, pra nga diplomat në vend se të udhqiqet nga politikanët. E vërtet. Ambasador, duke qenë se arritëm në fund, undoja t'ju bëja dhe 2-3 pyetje që kanë lidhje me samitin e rëndësishëm të NATO-s që u zhvilluan në Washington. Ajo që ka më bëri i përshtypje është fjalia ku i referohet Ballkanit. Dhe samiti i NATO-s në komunikatën e tij përfundimtare nënvizon: Ballkani Perëndimor dhe Deti i Zi janë dy rajone me rëndësi strategjike për aleancën. Ne mbetemi fuqimisht të përkushtuar për sigurinë dhe stabilitetin e tyre.
tyre. Pra, deti i zi dhe Ballkani Perëndimor në shenjë barazimi. Po, pa tjetër që po, në deti zi ka rëndësi shumë të madhe strategjike për aliancën, në përpas aspektit do me thonë agresionit ruse dhe të prezencës ruse në detin e zi që e rrezikon drejt për zdrejti sigurinë e NATO-s, këtu është edhe një element tjetër, pra kemi të bëjmë edhe me naftësjellësit, do me thonë kyç është linja etapit i cila vije nga Azerbejxhani dhe kalon në për detin e zi edhe pastaj do me thonë që do të bartet përmes Bullgarisë, Maqedonisë, në Shqipëri, në Itali, e kështu me radhë do me thonë kemi të bëjmë me kyçjet energjetike, do me thonë të energjisë të cilat e krijojnë e kanë ndikim në krijimin ose në zvoglimin radikal të vazhmërisë evropiane nga gazi rus. Edhe këtu është një ndërlidhje në mes të detit të zi dhe Ballkanit. Në anën tjetër, Ballkani ka është shumë i rëndësishëm për pas këti aspektit të me thanë të energjisë, të bartjes e energjisë, ku duhet stabilitet politike dhe i sigurisë, do me thonë përflasin për sigurinë energjetike që është një dimenzion i ri, ka të bëjë edhe me atë që stabiliteti i krahut jugor të NATO-s, i cili drejt për zdrejti kufizohet po ashtu edhe me Rusinë në anën tjetër për mes detit të zi, është fundamental për sigurinë evropiane. Edhe për këtë arsye Ballkani dhe deti i zi edhe kanë ndërlidhshmëri njëra me tjetrën, mirë po edhe janë një prej shtyllave kyçe të sigurisë evropiane në ditët e sotme. Edhe pyetja e fundit, ambasador, vëzhguesit shumë të hollë të deklaratave të samiteve të NATO-s bën një dallim mes deklaratës për Ballkanin Perëndimor të këtij samiti dhe atij të para një viti më parë të zhvilluar në Vilnius, sepse ata nënvizojnë ndryshe nga samiti i Vilniusit, nuk theksohet se forcimi i raporteve NATO-Serbi do të ishte në dobi të aleancës Serbisë dhe rajonit. Ju si e vut, si e vlerësoni këtë veçori? Po një mendoj që kjo është një prej elementeve të kyçe të kësaj deklarate, sepse deri sa për para i është dhënë rëndësi, do me thonë, afrimit të Serbisë me NATO-n, edhe unë mendoj që këtu ka ende interes në këtë aspekt, tani Serbia nga aspekti sigurisë nuk trajtohet më si një, si të themi, si një rrezik, si ka qef ajo ta projektoj vetë vetën. Më lejoni ta spjegoj për 2 minuta me këtë. Serbia e ka vashmërin shumë të vogël, të themi ushtarake nga Rusia, sepse Rusia nuk mund të projektoj forcën e saj ushtarake në Ballkan, me qenë se është e rrethuar me vendet e NATO-s dhe të bashkimit evropian, mirë po sidomos pas fillimit të konfliktit edhe të gjitha, do me thonë, fluturimit ruse janë të, si themi, të ndaluara në këtë pjesë të hapësira ajrore është ndaluar për ta. Pra Rusia nuk ka mundësi që ta bartë projektoj fuqinë vetë ushtarake në Serbi dhe po të dëshironte. Kështu që në aspektin e sigurisë, edhe pse Serbia po mundohet që të bëj probleme andej këndej, ajo nuk ka kurfar kapaciteti që të bartët me Perëndimin, edhe do të jetë në zgjedhjen e saj, nëse ajo dëshiron të afrohet NATO-s apo jo, edhe si themi ky interesim i NATO-s për afrimin e Serbisë tani më nuk përmendet. Mendoj që njëra prej elementeve, po kjo është në supozimi imi, që ky element i është thjekur Serbisë, ka të bëjë edhe me zhvillimet në Banjsk që ndodhen në vitin e kaluar, sepse me përmes këtij aksioni në veri të Kosovës praktikisht ne e dim që raporti konfidencial i NATO-s e nxjerr Serbin gjithsesi tremësër fajtor për këtë çështje, si njërin përgjets për sulmet në Banjsk, edhe nuk mund të ndërtosh partneritet me një vend, pra është hjekur, si themi, kjo ofertë nga dora NATO, nëse punon në mënyrë të tillë me ata që presupozon të jenë partner apo aliat në të ardhmen.
I dashur ambasador, falenderoj shumë për kohën dhe opinionet e drejtë për drejta. Është një nga intervistat më intensive dhe ekstensive që unë kam zhvilluar në Balkan Talks këto muaj të fundit. Ju jam shumë mirënjohës. Ju falenderit shumë, Franco, dhe përshëndetjet e mia të ngrohta gjithë teleshikuesve të Euronews Albania. Ju falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, falenderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.